Vjosa është lumi që lidh shtetet e Evropës. Ai rrjedh natyrshëm në rrugën e tij, i pacënuar nga dora e njeriut. Por sot, jemi përpara një rreziku të madh. Dy hidrocentrale, me prodhim të lartë energjie, mund të transformojë tërësisht Vjosën, duke e kthyer nga një lum të egër në një liqen. Sot, njësër projektesh për ndërtimin e hidrocentraleve rrezikojnë shkatrimin e zemrës blu të Evropës. Në këtë dokumentar, ne do të tregojmë se si po tentohet azgjësimi i luginës së Vjosës dhe dëmet e parikuperueshme që do të shkaktojë në biodiversitet, turizëm dhe bujqësinë e zonës. Vjosa nuk është një lum i zakonshëm. Është zemra blu e Evropës. Kush e di edhe për sa kohë, Vjosa do të qëndrojë krenare për atë që e bën lumin më të veçantë në kontinent. Është i fundit lumi i egër që në 270 kilometrat e gjatësisë së tij rrjedh natyrshëm, i pandikuar dhe i paprekur nga dora e njeriut. Një pasuri e madhe kombëtare, me kanione piktoresk, rrjedha të rrëmbyeshme, ishuj e gjarpërime të mrekullueshme, sot është në rrezik. Të paktën 38 projekte për ndërtim digash për hidrocentral rrezikojnë të vrasin atë që konsiderohet aseti i paçmueshëm i Evropës. Vjosa është, unë do thosha, është nga gurët e themelit të gjithë trashëgimit tonë natyror. Është ajo çfarë kemi ne shqiptarët, dhe nuk e ka askush tjetër këto në Evropë. Lumin e fundit të egër natyror të kontinentit. The European significance of the river system, we always say European significance, is the fact of this very high fluvial dynamics, of the undisturbed river morphology and sediment transport over its whole length. And this is something which is not existing anymore in Central Europe and practically not existing anymore in Europe outside of Russia. Ky është Fritz Schimmer, profesor në Universitetin Boku në Vjenë. Ai sapo ka përfunduar një studim të thelluar së bashku me kolegë të tjerë shqiptar, austriak dhe gjerman. Ata japin alarmin për rrezikun që i kanoset biodiversitetit në luginën e lumit Vjosa nga digat. One has to say that something like 50% of the smaller faunal elements, the insects and so on, have been found the first time in Albania. So this clearly indicates that a lot of studies are necessary to really have a fuller cover of the whole biodiversity. Ulëmtuesit zbuluan në luginën e Vjosës, dy specie me të cilat shkenca nuk ishte njohur kurrë më parë. Isoperia vjosae dhe Liocraneoca vjosensis, që janë emërtuar sipas lumit. Këto specie të rralla janë në rrezik. Nëse lumi ndërpritet nga një dig, ai vdes e bashkë me të edhe speciet që jetojnë aty. Diga e shndron në liqen. Projektet për hidrocentralet e mëdhenj të Poçemit dhe Kalivaçit janë rreziku më i madh sot për Vjosën. Shkatrimi i saj rrezikon 177 specie të rralla të listuara në konventën e Bernës, mes tyre peshq, amfib, gjitar, insekte, bim dhe shpend. Një pasuri e jashtëzakonshme, për të cilën në Shqipëri thuajse nuk flitet fare. 20% të gjithë butakëve të Evropës jetojnë në lumenjtë e Ballkanit. Pra është një rajon shumë i pasur nga pikpamja e biodiversitetit. Katalizator në ndryshime, në aktivizëm, në Shqipëri kanë qenë gjithmonë nga jashtë katalizatorët. Pavarësisht se Vjosa ka qenë këtu. Në fakt, shqiptarët mes shumë problemeve që kanë, fatin e Vjosës e kanë lënë më njanë.
Reagimi për të mbrojtur këtë lumë ka ardhur nga jashtë. Këta që shihni janë një grup aktivistësh të organizatës ndërkombëtare Balkan River Defense dhe vinë nga vende si Austria, Gjermania, rajoni e Megjer. Projektet e digave që shkatrojnë lumin më të egër në Evropë i kanë sjellë në Tiranë për të protestuar pranë zyrës së kryeministrit Edi Rama. Asgjë nuk duket e qetë. Dikush është shqetësuar nga reagimi i aktivistëve ndërkombëtar. Policia tenton të shpërndajë tubimin. Nuk e lëbua lejë për lëvizje, ka thënë para piramidë. Ju lutem. Kjo protest zhvillohet paqësore. Aktivistët kanë vendosur kajakët e tyre pranë zyrës së kryeministrit, për të cilin kanë një mesazh të vetëm. Diga! Jo, diga! Jo, diga! Protesta u mbyll pa incidente. Aktivistët u larguan me premtimin se kurrë nuk do ta braktisnin Vjosën dhe ata do të rikthehen. Një studim i financuar nga Bashkimi Evropian nënvizonte se Shqipëria ka një numër të madh lumenjsh të paprekur nga ana hidromorfologjike. Por, në konkluzionet e arritura, theksoi se këta lumenj janë në rrezik të madh për shkak të ndërtimit të digave. I vetmi lum i konsideruar i egër sot është Vjosa. Pikërisht, ndërtimi i eceve është kërcënimi më i madh. Historia nis në vitin 1984, kur në territorin grek, atje ku Vjosa quhet Aos, ndërtohet diga më e madhe e Pigait. Ekspertët vlerësojnë se kjo digë nuk e ka larguar Vjosën nga lista e lumenjve të egër, pasi është ndërtuar fare pramburimit dhe nuk pengon rrjedhën natyrale. Rreziku evident, sipas organizatave jo qeveritare, janë projektet e palës greke për devijimin e 70 milion metër kub ujë në vit nga lumi Aos. Planet janë për transferimin e 50 milion metër kub në vit nga Pigai në liçenin e Janinës e më pas drejt lumit Kalamas. Degëzimi i dytë parashikon devijimin e 20 milion metër kub në vit drejt lumit Metsovitikos. Greqia synon ndërtimin e 6 digave. Sot që flasim, këto projekte kanë mbetur pezull, pasi bashkitë greke që preken nga projektet e kanë kundërshtuar. Çështja ka mbërritur në Gjykatën Supreme të Shtetit Elen. Nëse devijimi i ujit pranohet nga kjo gjykatë, ky do të jetë një lajm i keq, veçanërisht për Shqipërinë, që do t'i shtarohen prurjet në Vjos. Pas, nuk qëndron as Shqipëria me planet që rrënojnë luginën e lumit. 8 diga janë parashikuar në rrjedhën kryesore të Vjosës. Mes tyre, hidrocentralet e mëdhenj të Poçemit dhe Kalivaçit. 23 ece janë parashikuar në degët e Vjosës. 4 prej cilëve janë përfunduar dhe 4 janë ende në ndërtim. Diga që vendoset aty lumin e vret. Nuk ka më përcënie, po do ndikoj pak aty, pak këtu, shumë mirë këtu dhe keq aty. Ka nëse vendoset diga, lumi i fundit i egër i Evropës pushon së marrin frym. Pushon së rrjedhurisht ndrohet në një liçen. Ne nuk kam lumë, është liçen. Seksionet e tjera që vijojnë poshtë digës dhe sipër digës, në fakt janë seksione lumore, nuk është një lumë. Se Vjosa këtë të veçantë, se është i lirë në të gjithë gjatësinë e tij. Projektet që rrezikojnë rrjetin lumor të Vjosës sollën në Shqipëri sërish pjesëtarët e Balkan River Defense, siç ata kishin premtuar. Aktivistët janë investuar për mbrojtjen e lumenjve të virgjër të rajonit. Misioni i tyre ka në fokus evidentimin e situatës në terren dhe organizimin e aktiviteteve shoqërore kundër shkatrimit të biodiversitetit. Today we're starting the Balkan Rivers Tour 3, the first day of 31 days on the road and on the water.
Turi tyre nis pikërisht nga Shqipëria, dhe kjo nuk është e vështirë për të kuptuar se pse. Well, Vjosa has always been the biggest river or the most important spot in Balkan Rivers Tour. So this is where it all started, this is where we finished the first tour, and this is where we're starting the third tour. And it's a really, I would say, the most special river in the Balkan Rivers Tour. It's such a beautiful gorge. I'm always surprised by the rock formation. Well, I was here 2 years ago already, but I'm happy we're back. Yeah. Ekipi i përbërë nga 6 persona ka planifikuar përshkrimin e rrjedhës kryesore të lumit, për të parë nga afër nëse janë ndërtuar hidrocentrale të reja, nëse janë dëmtuar nga shkaqet natyrore, apo nëse është ndërhyrë me ndërtime pa kriter. Jemi nisur për në Këlcyr bashkë me ekipin e Balkan River Defense. Në makinë janë vendosur disa kajak, ku do të përdoren për lundrimin nga Këlcyra e deri në Mallakastër në Poçem. Aktivistët duken të mirë përgatitur për rrugëtimin në natyrë. Ata janë pajisur me çdo gjë që u duhet, nga aparatet e xhirimit e deri tek ushqimet, tendat, veshmbathjet. Ata e dashurojnë natyrën dhe shijojnë në të gjitha mënyrat e saj. Ekipi mbërrin në një pikë strategjike pranë Këlcyrës për nisjen e aventurës me kajak. Fillimisht me uniformat përkatëse, të cilat shpeshherë e rrisin vështirësinë e këtij udhëtimi për shkak të temperaturave të larta. Por pasioni është mbi gjithçka. Pasioni ka bërë qendrëstar ndaj projekteve për ngritjen e hidrocentraleve. Ne do të ndjekim gjithë rrugëtimin e tyre, madje edhe nga bordi i një kajaku me Rok Rozman, udhëheqësi i grupit. Well, the journey is going to take us 31 days across 6 countries, 12 rivers and 18 events, trying to dispel the myth of green hydro and renewable hydro. We're trying to prove this is not the case. I do this because I'm a kayaker and because these rivers are my friends. And my heart tells me we should stop this destruction because it's completely unnecessary. Përveç pasionit, ky udhëtim është edhe mision. Në Shqipëri, mbase pakush, është i interesuar për shpëtimin e një lumi, por shumë ndoshta nuk e din se Vjosa është i fundmi i lumenjve të egër në kontinent. This river needs help by everybody, not just me. It needs help from locals and from international public. Roku është biolog dhe ka udhëtuar shumë. Ai nuk është thjesht ushtrues i një sporti, por një njohës i mirë i rrezikut që vjen nga digat. At risk is everything you see here. If they build a dam down in Kalivac, this will be under 40 meters of water. And this reservoir is a dead lake, meaning that nothing can survive. And on top of that, it produces methane and CO2 that are destroying our climate. So dams won't save the climate crisis, they will only make it worse. Teksa udhtojnë përgjatë Vjosës, informacioni detajuar që ka ky aktivist për Vjosën të bën të mendosh sikur ai është arritur në këto anë. Dashuria që shpreh për natyrën në luginën e Vjosës është e pashtershme. Ai e di shumë mirë se ndërtimi i digave do të thotë shkatrim në disa drejtime. If they build a dam, they kill the river. You know, if you cut the flow, the river is no longer a river, it's a lake. And by doing that, you destroy the ecosystem. Not just ecosystem, people here depend on these rivers. The livestock depends on these rivers. It brings the fertile soil. So you would ruin everything, the culture and the nature, and also opportunity for ecotourism. Rok Rozman e di mirë se investimet për digat janë projekte për të fituar shumë para në kohë të shkurtër. Hapja e vendeve të punës
nuk janë veç se provizore. Ndërkohë, ekosistemi që shkatrohet nuk kthehet më. These dams are being built just in order for people that already have loads of money to earn more money. This is a money laundry way. This won't save the energy crisis and it won't really provide electricity to these places because more or less these places have more than enough electricity. Paralelisht me ne, udhtojnë me kajak edhe kolegët e tjerë aktivistë të Rozmanit. Udhëtimi është plot adrenalin në rrjedha të rrëmbyeshme, gjarpërime të ngushta, e herë lugina zgjerohet deri në 2 kilometër gjerësi dhe me ujë të qetë. Shtrati Vjosës duket i sigurt edhe për kajakistët fillestar. Pas rreth 50 minutash, mbërrim pranë zonës së quajtur Syri i Kaltër. Një perle pa zbuluar dhe që mund të vizitohet vetëm me kajak. Kajakistët shlodhen për pak minuta, bëjnë foto dhe nisen sërish për udhëtimin e tyre të gjatë. Rrugës ata shohin mrekulli natyrore, një ujë të kristalt, male arreth e përqark dhe një gjelbërim unik. Është pikërisht ky habitat që ata nuk duan të humbas kurrë dhe për këtë kanë ardhur të luftojnë. Betejë e tyre kërkon edhe angazhimin e shqiptarëve, banorëve të luginës që përshkon disa rrethe. Ndalesa e radhës është Tepelena. Pas të rreth 2 orë e 20 minuta udhëtim, kajakistët mbërrin në destinacionin e parashikuar në Tepelen. Të lodhur dhe të etur, ata kanë përshkruar disa kilometra për t'i lënë hapësirën një dreke të këndshme. It was a pleasure to paddle one of the last big rivers in Europe. Really nice section. We saw an otter. That was really cool, just swimming through the waves in the river. Lots of bird life. Yeah, it's a pretty canyon there. Not so tiring. It's only half day, so not too tiring. It was a bit lower, so the water level was less, making it easier in that sense, but the nature stays the same and with the sun out and yeah. So happy that I was back. Pasdite, aktivistët kanë vendosur të transmetojnë në godinën e teatrit të Tepelenës një film për lumenjtë e Ballkanit, ose siç njihet ndryshe si Zemra Blu e Europës. Filmi On the Mage ka nisur regjistrimet në vitin 2016 dhe ka përfunduar në vitin 2018. Vjosa është ajo që është vërtet arteria kryesore, është vërtet ajo mbretëresha, po themi, e lumenjve të Ballkanit. Ky film vjen edhe si një kushtrim për banorët e Tepelenës dhe fshatrave që lag Vjosa. Hyrja për në sallën e improvizuar në kinema është falas, por banorët e zonës nuk shfaqin interes për këtë dokumentar të realizuar nga tuajt për vendin e tyre. Përpara nisjes së filmit, producenti kryesor Rok Rozman
bën një prezantim të shkurtër. Thank you very much to Olsi, to Besi, to Valentino, to everybody. Nis filmi, i cili është një bashkëpunim i Patagonias me Balkan River Defense. Është një realizim i shkëlqyer që të tregon natyrën në raport me dëmin që po i shkakton njerëzimi. Është një emocion i veçantë të shohësh natyrën e vendit ton nga një perspektivë tjetër. Producenti kryesor flet për emocionet e para. Well, I think it's all about emotion. If people like the river, then they will stand up and try and protect it. I think Vjosa is one of the most special rivers in Europe, and seeing locals fighting for the river and all the international organization helping the Eco Albania and locals, I think we are on a good way, but the opponent is big and super greedy. Çka e bën më të veçantë shfaqjen e filmit ishte historia e një protagoniste e të dokumentarit. Anka Makovec nga Slovenia ndroi jetë para se filmi të shfaqej. Ajo ka luftuar për lumin Franklin në Australi dhe misioni i radhës ishte Zemra Blu e Ballkanit. She basically inspired me to start doing what we do, and we paid a visit to her because she was dying. She died just 2 weeks after we were there. She said, "Guys, I'm leaving this world. You should keep up doing what you're doing. Here's your part now. You are the young ones and the crazy ones. Do it." Në kujtesën tonë, ka mbetur një episod nga protesta para kryeministrisë. Rock vendosi atë ditë kajakun përballë zyrës së kryeministrit për t'i dhënë atij një mesazh kundërheceve. It was my boat and I decided to give it as a gift, covered with signatures. Petitions are a bit passé, so we gave him a kayak and I was like, "Dear Edi Rama, here you go, get a kayak. This is a whitewater kayak. If you're gonna keep Vjosa free-flowing, you can use it. If you're gonna use it on a reservoir, you won't come far." So it was a strong message, but unfortunately he didn't take it. Shfaqja e filmit ishte vetëm ndalesa e parë. Aktivistët do të vijojnë rrugëtimin, por pasi të kalojnë natën buz Vjosës. Lugina është një hapësirë relaksuese. Aktivistët e Balkan River Defense ngren çadrat për disa orë gjumë. Ata janë njerëz të dashuruar pas kësaj lugine. Ka lindur një ditë e re. Mëngjesi është po aq i bukur sa dita e parë e rrugëtimit. Aktivistët përgatiten për të përfunduar misionin e tyre. Ndalesa e radhës është Kalivaçi. Rjedha do të përshkrohet deri në fund me kajak. Sot, rreziku më i madh për Vjosën është pikërisht diga e madhe e Kalivaçit, një projekt që ekziston prej mbi 2 dekadash, por që fati dhe betejat ligjore kanë ndihmuar deri më sot luginën. Në vitin 1997, biznesmeni italian Francesco Beghetti fitoi koncesionin për Kalivaçin. Punimet faktike në terren nuk ishin më shumë se 20% dhe ishin fokusuar kryesisht në përgatitjen e krave të digës. Por qeveria shqiptare në vitin 2014 nis një sulm të paprecedent ndaj Francesco Beghettit. Fillimisht duke i mbyllur një televizion dhe më pas duke i marrë në mënyrë të njëanshme koncesionin e Kalivaçit.
Qeveria çeli një tjetër garë për konvencionin e Kalivaçit në 26 maj të vitit 2017. Në garë ishin 3 propozime. Fituese u shpall kompania turke Ayen Energy. Vlera e kontratës është 125 milion euro dhe kohëzgjatja e konvencionit 35 vjet. Është një rast i një humbje të tërësisht, sepse humbet mjedisi, humbet komuniteti, humbet e shteti në fund fare. Hidrocentralet tillë nuk prodhojnë më energji pas 25 vitesh. Ka është një investim shumë afat shkurtër dhe prish një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. Ka se një hidrocentral kushton rreth 100 milion euro për të ndërtuar, si është rasti i Kalivaçit, me 30-35 milion mund të bësh gjithë luginën të përshtatshme për të zhvilluar turizmin. Kontrata koncesionare është nënshkruar në 8 qershor të vitit 2018. Puna në teren nuk ka nisur ende. Top Story ka mësuar se koncesionari ka bërë aplikim për leje mjedisore në datë 2 prill pranë Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit. Nuk dihet nëse leja është lëshuar, po jemi para faktit që ka kaluar afati 2 mujor i përcaktuar në ligj. Ne jemi interesuar pranë Ministrisë, por nuk kemi marrë asnjë përgjigje nga punonjësit e zyrës së shtypit. Po ashtu, kemi kërkuar informacion edhe nga vetë ministri Blendi Klosi, por asnjë përgjigje. Dyshimet janë se dhënia e lejes për shkatrimin e Vjosës po kalon në eshtje. Aktivistët dhe ekspertët kanë analizuar me imtësi raportin për vlerësimin e ndikimit në mjedis nga kjo digë. Rezultatet janë surprizuese. Në fakt, jemi përballë një studimi plagjatur të marrë nga të tjera ulumtime. Ky paragraf, që flet për faunën në Vjos, konkretisht për insektet, është marrë i gjithë i kopjuar dhe është përkthyer. Siç e shihni, origjinali është marrë nga studimi i Akta Zobot Austria, realizuar nga Universiteti i Vienës. Çdo dokument tjetër, çdo leje tjetër duhet jetë pa vlerë për sa kohë hapi i parë është bërë gabim. Gjykata na ka thënë të drejtë. Ne jemi duke monitoruar, siç e thash me vëmendje, gjithë procesin dhe patjetër që e njëjta strategji do ndiqet e patjetër që rruga gjyqësore është ajo që duhet të ndiqet deri në fund, se ky është sistemi demokratik. Le të kthehemi edhe një herë te rrugëtimi ynë me grupin e Balkan River Tour. Pas vizitës në Kalivaç, itinerari është mëtej, drejt rrjedhës së Vjosës në fshatin Poçem të Mallakastrës, ku është planifikuar diga e dytë më e madhe në këtë rrjet ujor. Një shpend krenar na befason gjatë lundrimit. Sipër shihet në lartësi një shqiponj, simboli ynë kombëtar. Shpendi qëndron pezull për disa çaste pa u larguar. I think people have always lived next to rivers, you know? And we have this connection to a river because all the civilization started next to rivers. I don't know, I like the smell, I like the view, I like everything about the river. I can drink the river, I can swim in the river, I can brush my teeth, I can clean myself. This is paradise, as simple as it goes. Ndalemi në fshatin Qesarat. Aty, takojmë me zotin Arjan Zeqajn. Ai ka punuar në emigrim dhe të gjitha të ardhurat i ka investuar në një biznes në fshatin e lindjes, ku u rikthye për të jetuar. Biznesi ngritur në anë të rrugës i ka siguruar të ardhura për mbajtjen e familjes, por diga rrezikon gjithçka.
Ariani është kundër ndërtimit të ecit të Kalivaçit, pasi baseni do të përmbytet të tërë zonën. Duke u ngritur ajo do përmbytet biznesi, përmbytet rruga kryesore që përfshin tërë këtë zonë këtu. Ikën shkolla, ikën qendra e komunës. Dhe detyrimisht, përfundimisht duhet ikë edhe fshati, komplet fshati. 3 fshatra kanë Vjosi, Lirasi dhe Qesarati. Lumi Vjosa është i lidhur me gjithë veprimtarinë e komplet zonës. Ariani shton se shteti i ka favorizuar koncesionarët që do të ndërtojnë digat mbi kurrizin e tyre, duke shkatruar çdo aktivitet tregtar. Për këto projekte, ai thotë se askush nuk është pyetur, pasi dëgjesat publike janë bërë vetëm formalisht në dokumente. Askush nuk është ulur me banorët. Asnjë lloj konfirmimi nuk është marrë përveç se një 2-3 takimeve që kam marrë ish kompania e Begetit, populli nuk ka qenë asnjë dakord për ndërtimin e hidrocentralit. Nuk është bërë asnjë lloj dëgjeshe përveç se në kohën e fushatave që është premtuar që nuk do bëhet ndërtimi i hidrocentralit. Ariani nuk e ka fshirë nga memoria një deklaratë të kryeministrit Edi Rama nga kjo zonë në fushatën e vitit 2015 për zgjedhjet vendore. Qeveria është duke punuar për t'i dhënë formë një projekti të madh kombëtar që është transformimi i gjithë luginës Vjosës në një park kombëtar. Në një park kombëtar që të frenohet barbarizimi i kësaj mrekullie natyrore përmes ndërtimit pa kuptim të hidrocentrale pas hidrocentralesh. Unë do t'i bëja një mesazh fundit kryeministrit që të mbajë llafin që ka premtuar gjatë fushatës. Transformimi në park kombëtar është kërkuar edhe nga Parlamenti Evropian përmes një rezolute të vitit 2017. Në pikën 32 të raportit, theksohet se raportet e ndikimit në mjedis të hidrocentraleve nuk bëhen sipas parashikimeve ligjore. Ky konstatim vërtetohet edhe nga vlerësimi i ndikimit në mjedis për digat mbi Vjos. Në raportin e Parlamentit Evropian sugjerohet po ashtu që Vjosa të shpallet park kombëtar gjatë gjithë rrjedhës dhe të ndalen projektet e hidrocentraleve. They called on the Albanian government to suspend all 10 projects of the Vjosa system, and I can read this urgently, prepare an integrated river basin management. 228 shkencëtarë midis tyre dhe laureat për Nobel i kanë dërguar letër të hapur kryeministrit. Për t'i dhënë kohë të paktën 3 ose 4 vjet që të mbarojnë një studime në Vjos, e studimet do ta tregojnë a ja vlen apo nuk ja vlen të ndërtosh hidrocentrale. Nëse Vjosa do të shpallej park kombëtar, projektet për ecet do të mund të rrëzoheshin, por duket se interesat ekonomike janë të mëdha. Yeah, it's always difficult everywhere because the people, small communities, people who don't have much, you know, they live on the land, they live from their farms. But the big companies, they have all the money. They have billions of dollars, they have the police and the government in their pocket. But if the local people get together and fight, they usually win. Me grupin e aktivistëve të huaj, kemi mbërritur në pikën fundore të rrugëtimit, në urën e Poçemit në Mallakastër, aty ku është parashikuar ngritja e digës së dytë të madhe. Really beautiful section of river. Stunning canyons along the way. Beautiful. Yeah, I was like said, I was really happy being back there, and the river is just amazing. The space it's got, all the gravel bars, it's good to see. Peizazhi është manitës kudo. Vjosa për banorët e zonës është jeta. Aty sigurojnë vaditjen për tokat, në aty varet habitati natyror dhe gjithë zinxhiri ekonomik. Të informuar për mbërritjen e aktivistëve të huaj, në Vjos mbërritën edhe disa banorë të Poçemit dhe Kutës për t'u bashkuar protestës. Ne kemi ardhur për të protestuar kundër ndërtimit të këtij eci që bëhet. Se ne jemi fshati i parë që na prek, pasojse gjithë fushën.
Unë nuk e di çfarë llogari e kam bërë këta. It's amazing to have them all here and to have them waiting on the bridge when you come paddle down. It's a really special feeling. It really feels like they want to fight for it because they want the land to be how they have it. Everything you see here will be underwater. It's hard to imagine, huh? Really crazy. Crazy to think that we can just bury something this beautiful. Would you flood the Sistine Chapel, in Rome? No, but this is a work of art too, And it's good to see so many local people out here to show that this is their river, Banorët e fshatit Kut janë më qëndretëtarët në betejën për Vjosën. Në fakt, ata janë ndër më të goditurit nga projekti i Dikës së Poçemit. Të gjitha tokat bujqësore dhe kullotat do të përmbyteshin. Pra, e gjithë ekonomia e fshatit do të shkatrohej. Është lidhur gjithë jeta, gjithçka me fushat, me pronat. Plus janë bërë investimet mëdha në Vjosë me bashkëtaria dhe gjithçka. Vjosa është jeta jonë. Këtu lahemi, këtu punojmë, këtu ushqehemi, këtu kemi merr gjitha, kapim peshk, ushqehemi, kemi tokat. Këta banor shprehen të vendosur për të shkuar deri në fund betejës kundër hidrocentralit të Poçemit. Do themi se do ta fitojmë, do të ndajmë deri në momentin e fundit, nuk e lejojmë qeverinë që të bëjë hidrocentrale. Themi se nuk do ndërtoheshin, ne do japim edhe jetën për Kutën, nuk japim Kutën. Do japim jetën, Kutën nuk e japim. Për ne Vjosa është gjithçka. Sot që flasim, grupet ambientalistëve shqiptare të huaj, në bashkëpunim me banorët e fshatit Kut, kanë arritur të fitojnë një betejë të madhe kundër hidrocentralit të Poçemit. Por, ende lufta nuk ka përfunduar. Me një vendim të datës 2 maj 2017, Gjykata Administrative e Tiranës vendosi të anulloj koncesionin, duke konsideruar të jashtëligjshme kontratën dhe të gjithë dokumentacionin shoqërues. Por, le t'i marrim gjërat me radhë. Në vitin 2014, përgatitet studimi i fizibilitetit për hidrocentralin e Poçemit nga kompania turke Çınar. Në shkurt të vitit 2015, në qytetin e Fierit, mbahet dëgjesa publike organizuar nga kompania GR Albania për llogaritë të turqëve të Çınar. Siç shihet, në dokumentin e kompanisë listohen edhe emrat e pjesëmarrësve dhe disa foto nga aktiviteti i konsultimit. Pjesëmarrësit janë të profesioneve të ndryshme. Në listë renditet si pjesëmarrës në konsultim edhe administratori GR Albania dhe ndihmës administratori. Kompania është kujdesur të thërras fermerë agronom që të mund t'japin mendimin për pasojat që sjell diga, por askush prej tyre nuk preket, pasi janë në fshatrat e Fierit. Pra, çuditërisht, mungojnë fermerët nga fshatrat Poçem dhe Kut në Mallakastër, duke bërë konsultimin të pavlefshëm. Dhe na ka rezultuar që dëgjesa nuk është bërë ashtu siç e kërkon legjislacioni në fuqi. Ta nuk është konsultuar në vendin e duhur dhe me njerëzit e duhur. Nuk janë bërë njoftimet etj. Në dokumentacionet shoqëruese, thuhet se vlerësimi i ndikimit në mjedis u është prezantuar banorëve gjatë konsultimeve. Por, realiteti në terren tregon se banorët e Kutës u ngritën në protesta kundër projektit. Aktivistët e organizatave vendase dhe të huaja analizuan në mënyrë të imësishme VNM-n. Njësoj si në rastin e hidrocentralit të Kalivaçit, edhe këtu u konstatua se raporti ishte plagjatur.
Ne kemi çekuar dhe sot fal teknologjisë mund të çekosh çdo dokument, ka programe, softvere që të vlerësojnë se sa autentik është një material i shkruar. Dhe na ka rezultuar që ka qenë të paktën 65% i kopjuar nga materialet e tjera pa i cituar më. Kjo është një shkelje qoftë edhe të ligjit për drejtën e autorit. Në studimin e VNM-s kanë marrë pjesë edhe profesor austriak e gjerman. Mes tyre edhe profesor Fritz Schimmer, i cili ka dërguar një letër kryeministrit Edi Rama, ku e vënë në dieni për plagjaturën dhe gjithë problematikat e tjera. Në prill të vitit 2015, Ministria e Mjedisit lëshon deklaratën mjedisore dhe në 29 korrik të vitit 2015, qeveria miraton 8% pik bonus për kompaninë qinar. Në shkurt të vitit 2016, Ministria e Energjisë shpall tenderin për koncesionin e pakërkuar në Poçem. Fitues u shpall bashkimi i kompanive turke, Qinar dhe Ajen Energy, që nuk ishin asnjë konkurrent tjetër. Ka qenë një propozim i pakërkuar, është fut në garë shumë afër fundit, e megjithatë është fut në garë i vetëm dhe ka fituar. Është fut afër fundit sepse ka marrë 8 pik bonus nga 10 mundshme, vetëm duke i dorëzuar autoritetit një studim fizibiliteti. Dhe kjo normalisht step investitorët serioz që të hyjnë në një garë kur dikush është afër finishin. Për të gjitha shkeljet e konstatuara, gjykata u dha të drejtë 37 banorëve të zonës së Mallakastrës dhe 3 organizatave që bën padin. Si shtuhet në vendimin e gjykatës, kontrata u vlerësua totalisht e jashtëligjshme, njësoj si deklarata mjedisore dhe procedurat e tjera të tenderit. Sot, çështja është në gjykatën e apelit dhe lufta e ambientalistëve nuk ka përfunduar, pavarësisht se një betejë e rëndësishme u fitua. Aktivistët nuk i ndalën përpjekjet. E gjithë beteja në rafshin juridik, po mbështetet fort edhe në studimet shkencore në terren. Shkencëtar nga Universiteti Boku në Vjen janë bashkuar kolegëve të tyre shqiptar për të studiuar luginën e Vjosës. Grupi Top Story u rikthye edhe një herë në Poçem dhe Kalivaç së bashku me shkencëtarët austriak. Ata kanë bërritur në vendin ton për studimin e sedimenteve të rrjedhës së lumit. Sedimente si gur, lum ose objekte të tjera të krijuara nga erozioni që shkakton lumi. It's amazing. A river like that, you can't see that anymore in the rest of Europe. Like the size is astonishing. In parts I can understand it. Electricity is important, but on the other side, this is you're gonna lose an amazing place. And with all the sediments, it's gonna be tricky because all the sediments will be caught by the dam, and it will fill up really quickly. It's gonna be difficult to manage. Një situatë e pakëndshme ka ndodhur që në fillim të këtij rrugëtimi. Studiuesit kishin lënë 6 muaj më herët një pajisje që mat nivelin e ujit. Nëpërmjet kësaj të dhëne, llogariten edhe prurjet e sedimenteve. Por, fatkeqësisht, kjo pajisje moderne ishte grabitur. Yeah, this was an important measuring device for our project because here we had the continuous water surface elevation and discharge measurement station placed. And it was operating since March this year. And unfortunately, we have lost all the data since March up to this point now. And therefore, these data are now missing for calculating that what is needed, the sediment transport in this reach of the Vjosa. Është një ngjarje e pakëndshme. Të dhëna të rëndësishme kanë humbur, që do thotë se koha punon në të kundërt aktivistëve. Yeah, we have talked with the colleagues for alternatives, maybe to place another device here or having other options for getting this information about this variability in discharge, which is needed to have at the end, an annual average of suspended and bad load transport sediments in this reach. Studimi I sedimenteve është një proces që mund të kryhet nga Instituti Meteorologjik, por për shkak të mungesës së pajisjeve, sot e kësaj dite, ky institucion shtetëror nuk ka bërë matje të tilla. Edhe një matje që kryhet nga shkencëtar të huaj është dëmtuar. Ky është vetëm dyshimi I parë se si jepen lejet për ecet pa bërë studime të mirëfillta. Nuk ka pasur studime të tilla, për fat keq.
ne mundohemi të ngrimë zërin dhe të kërkojmë që të bëjnë studime të tilla, qoftë si këtë rast me partner të huaj, pasi le të themi ka grupe të ndryshme, jo vetëm austriake, por ne kemi edhe kolegë me të cilët bashkëpunojmë italian. So what we're doing is a big research project and optimization, especially for sediment management. But in this case, for such an undisturbed river, I have really to recommend to put the hands away from this river for hydropower use. Nuk mund bëhet një studim apo një ndërtim një dige pa patur një studim gjeologo-inxhinierik, geomorfologjik, hidrologjik, hidrogeologjik, janë studime këto që duhet kërkohen me patjetër. Këtu jemi në Kalivaç. Shenjat e digës duken qartë në dy faqet e malit. Megjithatë, bukuria e natyrës nuk mund të fshihet nga kjo masakër mjedisore. Kjo perle e jugut shqiptar vizitohet pothuajse në çdo muaj të vitit nga turistë të huaj. Dhe janë ata që sot po e mbrojnë. I'm really hooked because the landscape is beautiful, the river is, really great. But I'm a bit worried about all the dams which should be built. Jemi zhvendosur pak kilometër më tutje në anë Vjos. Grupi shkencëtarëve ka nisur punën kërkimore. Temperaturat janë tepër të larta, por pasioni tyre për të eksploruar Vjosën është i pashtershëm. Ata po masin thellësinë e lumit, koordinatat e shtratit dhe shpejtësinë e rrjedhës. Nëpërmjet këtyre rezultateve, shkencëtarët e Universitetit Boku në Vjenë do të përllogarisin volumin e sedimenteve të imta dhe të mëdha. We are preparing the measurements with the drone, and therefore we are needing pass points distributed all over this area. And we have now 2 total stations for just detecting these different points in the area with variable heights. And these pass points are needed that we at the end get a full 3D model of this very complex but natural river morphology. Otherwise, it's not possible without any equipment like we have here to detect one of these kind of characteristic bathymetries like we have here in the Vjosa. Pas një pushimi në drek, shkencëtarët filmojnë me një dron profesional. Ata do të improvizojnë në 3D rrjedhën e lumit Vjos në digë. Dhe në bazë të këtij filmimi, do të pasqyrohet edhe jetëgjatësia e digave mbi këtë lum. The next steps will be when we have prepared the terrain model, that we are using a computer simulation tool to model the variable discharges and look how these very nice habitats are distributed due to discharge variability. And at the end, we will have a simulation just with the dam downstream there, and to show how all these will be filled up and somehow destroyed for sure due to this reservoir, which is then in the end placed at this site. Ky është simulimi 3D i krijuar nga shkencëtarët austriak pas studimeve në terren. Aty tregohet se si diga do të përmbytë 10 kilometër katror tokë që do të kthehen në liqen. Pra, kjo do thot shkatrimi bujqësisë dhe ekosistemit. Zona ku ne jemi këtu flasim për 3.000 sa hektar tokë kumpe, cila është vazhdimisht e mbjellë. Për të mos përmendur pastaj pjesën e plantacioneve me ullinj, me breshtari, etj, të cilat janë baza e jetesës për këta. Shkencëtarët kanë arritur në përfundimin se ngritja e digave në Vjos do të grumbullojë me shpejtësi sedimentet që do të ulin në maksimum kapacitetet prodhuese të energjisë. Sipas studimeve, parashikohet që në një të ardhme jo të largët, sedimentet arrin nivelin e digës. It's for sure that the sediments will be fill up the reservoirs in a comparable fast time range. So our expectations are for these planned reservoirs within 20 to 25 years, that it will be fully covered with sediments, maybe looking somehow like it's here at the moment. And it's a well-known problem. So it's worldwide, all the hydropower companies have problems with the sedimentation of reservoirs, especially in areas where you have such high loads of sediment production.
Ajo që ndodh është që baseni në pjesën e sipërme të digës mbushet me sedimente në pikën që diga nuk prodhon më. Kuptohet që filozofia e mirëmbajtjes së një dige është ajo përgjatë së cilit kemi gjatë jetës digës duhet kemi mirëmbajtje, pra duhet merret materiali, të transportohet, të hiqet për të shtuar dhe jetëgjatësinë. Kjo kërkon investime, kjo kërkon mund, kohë dhe si rezultat konkret është që mbas 25-30 vjetësh maksimumi diga nuk prodhon më. Kështu do kemi një basen të mbushur, mbase jo deri në sipërfaqe të ujit, po të mbushur pothuajse komplet deri në pikën ku ndodhen turbinat, pra nuk prodhohet më energji elektrike. Would be the first power plant disturbing the sediment continuum, taking the entire full load of sediments into the reservoir. Therefore, from a technical and economical perspective, it really doesn't make any sense to build a hydropower plant there. Pra, shkencëtarët thonë se sedimentet do të nxjerrin jashtë funksionit hidrocentralet në Vjos për një periudhë 30 vjeçare. Nëse i referohemi kontratave koncesionare, privatët do ta shfrytëzojnë për 35 vite. Pra, kur vepra energjetike t'i dorëzohet shtetit, në ato nuk ke mos se çfarë fitimi të nxjerrësh. As pastrimi i sedimenteve nuk është zgjidhje, pasi kostot janë edhe më të larta se vetë ndërtimi një hidrocentrali. Shpeshherë bëhet fjalë për kosto që janë më të larta se sa kostot e prodhimit. Pra kosta e mirëmbajtjes është shumë më e lartë se sa kosto e prodhimit. Kam frikë se në rastin tonë, në rastin konkret, do kemi një mbushje të basenit, dizaktivizim, pra mos prodhim energjie dhe një problem shumë i madh dhe një impakt shumë i fortë ambiental, mjedisor dhe i pareksperueshëm. Alternative? Yeah, as an alternative, so Albania, like the weather is today, is quite sunny and has a lot of capacity still left for solar and photovoltaic use to have here a renewable, sustainable energy production. Në përfundimet e studiuesve, kuptojmë se privatët do të fitojnë deri 100 milion euro, duke shkatruar mjedisin, ndërsa shqiptarët nuk do të mund të marrin asgjë prapa kur veprat i kthehet shtetit, pasi sedimentet do të bllokojnë digën. Do të jemi në një situatë që kemi shkatruar një prej lumenjve më të veçantë në botë, biodiversitetin, ekoturizmin, bujqësinë. Pas 35 vitesh, mbeten vetëm 2 rrugë. E para, këto vepra nuk kanë më asnjë vlerë dhe braktisen përfundimisht. E dyta, qytetarët do të paguajnë fatura të kripura në taksa për të rikthyer këto hidrocentrale në prodhim me kosto jashtë logjike financiare. Do të jenë qytetarët ata që do të paguajnë, ndërkohë oligarkat pasurohen në kurrizin e tyre.